אליף בצד שהיא פחת דלדה רוזה סינשין סונדון טוב זו אין חיים פחות כפלה ממנון הוואו אליף בצד שהיא פחת דלדה אסלאמו עליכום ורחמת אללה וברכתו Po takohem i këtu për të mësuar edhe një shkronjë të re. Me lehtë zotit për sot kemi mendu me mësu shkronjën Z. Shkronja Z në gjuhën arabe, emri i saj është Zayun. Zayun. Në të shqiptuar është identike si kur shkronja Z e gjuhës shqipe. Kjo shkron e lehtë. Vazhdojmë me përmend se si shkruhet. Kemi përmend se çdo shkronjë i ka nga katër forma. Shkronja Z e vetme është sigur se shkronja R. Për dallim prej saj ka një pikë sipër. Edhe shkronja Z e fillimit është sigur se shkronja Z e vetme. Domethënë kanë formën e njëjtë. Ndërsa shkronja Z e mesit ka vizën lidhse me shkronjën tjetër nga ana e saj e djathtë dhe këtë formë, kësisoj. Po ashtu edhe shkronja Z e fundit ka formën e njëjtë sikur se shkronja Z e mesit. Dhe më thonë, identike sikur se shkronja R, përveç se shkronja Z ka një pikë sipër. Mos t'ju ndodh për me engatëru me shkronjën D. Për arsye se edhe shkronja D është ngjashme, mirë po shkronja D është më e mbyllur, sigur se dallimet faktikisht që kanë qenë në mes të shkronjes D dhe shkronjes R, kësisoj. Më thonë, dallimi është, kjo ka një pikë naltë, kjo ka një pikë naltë, por se kjo është më hapur, ndërsa kjo është më e mbyllur. Vazhdojmë tutje. Shkronja Z. Kur ka fetha, lexohet Z. Shkronja Z kur ka kesra, pa marr parasysh cila formë e saj na vije, lexohet Z. Dhe shkronja Z kur ka dhamme, lexohet Z. Kemi përmend që nga fillimi detyrimisht duhet lexuar shkurt. Jemi të qartë këtu? Ka ndonjë paqartësi? Jo. Edhe një herë, shkronja Z në gjuhën arabe ka emrin Zayun. Shkronja Z e vetme dhe fillimit ka këtë formë, do më thonë një formë të përbashkët. Gjithashtu shkronja Z e mesit dhe e fundit ka një formë të përbashkët. Dallon prej shkronjës R me pikën sipër dhe dallon prej shkronjës D për shkak se shkronja D është më mbyllur, ndërsa shkronja Z është tërësisht e hapur. Shkronja Z, kur ja qesim sipër fethën, pa marë parasysh se cila ndodhet, faktisht cila formë ndodhet, ajo lexohet Z. Kur vokalizohet me kesra, lexohet Z, dhe kur vokalizohet me dhamme, lexohet Z. Gjithë herë shkurt. Jo Z, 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 gabim. Por Z, Z, Z. Jemi të qartë deri këtu? Vazhdojmë tutje? Shkronja Z. Kur vokalizohet me tenvinin N. Qoftë kjo form, qoftë forma tjetër. Të dyjat për tyre, do të lexuar Zen. Shkronja Z.
kërkatën vinin in. Duhet lexuar zin. Dhe shkronja z. Kërkatën vinin un. Duhet lexuar zun. Këtu, për dallim prej këtu, a duhet zgjatur, a nuk duhet zgjatur? Do më thonë edhe këtu, edhe këtu, shkojmë detyrimisht shkurt. Shkon zen, zin, zun, gabim. Do më thonë, duhet të jetë zen, zin, zun. Pse ka ardhë elifi në shkronin z, pas të nvinit n? Për ashtu se kemi përmen, të nvini n ku shkon, pasaj është natyrshmëri, natyrshëm vjen aj elif. Po, kur vjen kjo elif, a pëson do një ndryshim? Jo. Nas një mënyrë, do më thonë, edhe pse vjen, elifi nuk duhet zgjatur të nvini. Kur vjen elifi prapa të nvinit, nuk duhet zgjatur aj. Po, pse s'ka artë të nvini in edhe të nvini un, sepse është natyrshmëri, është natyrshmëri që ky elif të vije veç prapa të nvinit n dhe asnjëherë të nvini un edhe të nvini in. Do të thonë natyrshmëria është të na vije vetëm se të nvini n. Jemi të qartë deri këtu? Po. Bëjmë edhe një përmbledhje të shkurt. Shkronja z, a shkronjë e rënd albana apo shkronjë e lehtë? Shkronjë e lehtë. Shkronjë e lehtë, shumë bukur. Lis, shkronja z ka ndonjë karakteristik tjetër që e bën me u dallu prej shkronjës z të gjuhës shqipe apo në të shqiptuar është identike sikur shkronja z në gjuhën shqipe? Ajo është e njëjtë me shqiptimin e shkronjës si në gjuhën shqipe. Shumë bukur. Emri i shkronjës z në arabisht? Zajon. Zajon, shumë bukur. Mirë, deri këtu shumë qartë. Mund të ketë ndonjë ngatërrim me ndonjë shkronjë tjetër, shkronja z? Gëzim? Shkronja z. Në gjanë me një shkronjë tjetër? Po, gjanë me shkronjë dhe. Me shkronjë dhe? Po. Qëfar dalimi ka me shkronjë dhe? Shkronjë dhe është bëjë bjullër, dërsa shkronjë dhe është bëjë hopër. Shumë bukur. Në gjanë, po ashtu dhe me një shkronjë tjetër? Me cilën shkronjë në gjanë? Ajo në gjanë me rën, por vetëm se zëja nga rëja dalën, sepse zëja ka një pikë sipër. Shumë bukur. Prandaj, edhe dalimi tjetër nëjse është shkronja R kur ka fetha lexohet ra, ndërsa shkronja Z kur ka fetha lexohet Z. Mirë. Amar, shkronja Z kur ka fetha duhet lexuar Z. Kur ka kesra duhet lexuar Z. Kur ka damme duhet lexuar Z. A lejohet të zgjatën ato? Jo. Por detyrimisht, kemi thënë, disa herë do të jenë shkurt. Minire, kur është e vokalizuar me tenvin, të lutëm? Zë. Me tenvinin? N. Tenvinin? Me tenvinin zën. Me tenvinin N bëhet zën, me tenvinin zën. Po, dëmë thënë, për dalim për atuit, këtu lejo të zgjatët, apo? Jo, nësë në mënyrë nuk lejot asë ato e asë këtu nuk lejot të zjatët. Jemi të kjartë? Ka ndo një paqartësi në lidhje me shkronjën në zë? Jo. Në regullë. Atëherë, nëse nuk ka paqartësi me shkronjën në zë, vazhdojmë ushtrime në të ledzuar. Jemi të gatshëm? Jo. Në regullë. Amar të lutëm, në ledzën reshtin e parë? E, zë. Shumë bukur. E, zu. Shumë bukur. E, zi, i, ze, bukur, i, zi. Bukur shumë. Albana, mund është reshtin vazhdim? U, ze, ze, bukur, u, zi, ze, bukur, u, zi, zu, de, ze, e, ve, ze, i. Shumë bukur. Lesë të lutëm. De, ze, u, bukur, vi, zi, e, bukur, di, zi, i, zi, zi, u, du, zu, e. Mund të vazhdojsh gëzim të lutëm? Zu, u, di. Bukur. Zu, u, du. Ze, zi, zu. Ze, zi, zu. Zi, i, zi.
Mrekullueshëm, shumë bukur. Ka ndonjë paqartësi e fundit fare në lidhje me shkronjën Z? Jo. Do të thonë, shkronja Z ishte shkronjë e lehtë, ngjajke me shkronjën R, por dalloi ke prej saj me një pikë, dalloi ke prej shkronjës D, për arsye se ishte më hapur dhe sikur zakonisht jemi mësu deri më tani, kur vokalizohet qoftë me fetha, kesra, damme, qoftë me tenvin, en, in, on, aja duhet lexuar shkurt. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën Z. Ju presim me shkronjët e tjera. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Do të përmendim një shkronjë e cila nuk ekziston në gjuhën shqipe. Është një shkronjë e cila i përngjon në të shqiptuar shkronjës U dhe shkronjës V. Do të thonë as nuk është U plotësisht, as nuk është V plotësisht, por është diçka në mes të tyre. Identike apo plotësisht i përngjon shkronjës W në anglisht. Kjo shkronja U. Po shkruajmë këtë formë, wow. Shkronja W është shkronjë buzore, do më thonë shqiptohet në buzë, wow-un. W e vetme, e fillimit, e mesit, dhe e fundit, do më thonë, gjdo shkronjë kemi përmen qysh në fillim dhe në vazhdimësi e kemi rikujtu, gjdo shkronjë i ka nga 4 forma. Si pas pozitës që gjendet ajo në fjallë, disa herë gjendet e vetme, disa herë të tjera gjendet e në fillim të fjallës, disa herë të tjera ajo lidhet nga të dy anët, edhe nga ana e djathë dhe nga ana e majtë, në disa raste ajo shkronjë është ajo e cila e përfundon fjallën. Wow, i mes, i vetëm, është sigur se i ngjon numrit 9 të gjuhës shqipe, përse numrit 9 mirë po ndryshon pak. Edhe wowi i fillimit ka këtë formë, ndërsa wowi i mesit është kësisoje, duke lën vizën lidhse në anën e djathtë, që do të thotë këndej lidhet me shkronjat tjera. Dhe wowi i fundit është ngjashëm sikurse wowi i mesëm. Kur shkronja W është e vokalizuar me fetha, pa marë parasysh se cila prej tyre ajo lexohet W. Kur shkronja W është e vokalizuar me kesra, ajo duhet lexuar wi. Dhe kur shkronja w është e vokalizuar me dhamme, ajo duhet lexuar u. Çka kemi thonë çdo herë? Detyrimisht duhet lexuar shkurt. Si bëhet realizimi i shqiptimit të saj kur është e vokalizuar me fetha? Ue. Kjo a ndryshon për i kësaj? Ue. Jo. Ue. Jo. A? Shkort. Kemi thonë, dhe më thonë, W. Ue. Nuk është U, E. Por, nuk është as V. Jo, V, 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 në asë një mënyrë. As U, E, U, I, U, U. Në asë një mënyrë. Por, diqka në mes të dyjave. Ue, we, U. Shqiptot me në buzë, do më thonë vend shqiptimin e ka në buzë. We, we, u. Kemi përmend, detyrimisht duhet lexuar shkurt. Shkronja u. Me tenvinin n. Duhet lexuar when. Shkronja u. Me tenvinin n. Duhet lexuar when. Dhe shkronja u me tenvinin un duhet lexuar won. T
Stenvinat në asnjë situatë, në asnjë rrethon dhe në asnjë rast nuk duhet më zgjat. When, when, when e kemi përmend disa herë dhe qëllimisht po e ripërsërisim që me ungulit faktikisht në mendjen tonë. Sikurse nuk përsëriten as vokalet faktikisht shkurta kur është why we we. Ndon kjo ishte e tëra në lidhje me anën teorike të shkronjës w. Ndërsa na jemi në vazhdim faktikisht jeni të gatshëm për me vazhdu edhe me ledzu shkronjën w? Në regull. A marë të lutëm, mund të fillash? E, we. Shumë bukur. E, wu. Bukur. E, wi. Shumë bukur. I, w, i, we. Bukur. I, wi. Pse nuk i the i, vi, por i, wi, sepse ashtu duhet ledzuar. Shumë bukur. Minire, mund të vazhdosh në reshtin e dy të lutëm? I, wu. Bukur. U, we. Bukur. U, wi. Bukur. U, wu. Shumë bukur. E, we, we. Bukur shumë minire. Mund vazhdosh gëzim në vazhdim? Wu, u, we. Bukur. Wu, u, wër. Bukur. We, wi, wu. We, wi, wu. Wi, i, wër. Shumë bukur. Albana? Wi, wu, wen. We, wi, wen. Wu, we, wun. We, wu, wun. Wi, we, wen. Shumë bukur. Shumë bukur. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra në lidhje me shkronjën u. Mos harroni të na ndiqni, por se obligimin tuaj e keni që na përcjellni me fletore dhe me laps të shtëpia tuaja.